السلام عليكم. مش تاكوه من صوت نضعت نيستا بيس شاتور يفيديت 2020 صوت كاشو نيديت اي يرزا كونش مي پر موا كاشو يام بور پر هر تو فار برغاجي ده كتو فيديو دو تاشواي نيديت برغ پر امام جنسي بالا تاني سيكور شم پر يوش مون تا يني ن دي اني Për para ndoshta një dy javësh, apo e di unë se sa kohë, unë kam nisur një peticion me titull Edi Rama ndalo torturën kundër Imam Genci Ballos. Ky peticion, të cilin e kemi shtypur në letër këtu, ka marrë 3600 firma. Dhe firmat vazhdojnë edhe qohen. Të peticion, kur e nisa për para dy javësh, e nisa që t'ja drejtoje kryeministrit ton fashist dhe narkoman Edi Ramës, ministrit fashist katolik të brëndshëm Sander Leshaj, ministres së drejtësisë Etilda Gjonaj. Me këtë peticion, unë i apeloj kryeministrit ton Rama, që të ndaloj persekutimin e komunitetit musliman në Shqipëri dhe në veçanti të japi fund torturës që Edi Rama me Sander Leshajn dhe Etilda Gjonajn po bëjnë kundër një kleriku musliman me emrin Genci Balla apo Hoxha Abdurrahim Balla. Tani këto ditë unë kam qenë shumë i zënë me punime, me konferenca, me provimet e studentëve dhe nuk e kam mbajtur fjalën që këtë peticion ta dorëzonim në kryeministri disa ditë më parë. Por sot në mëngjes në orën rreth 5:30 apo 5 të sabahut, nga që nuk më zinte gjumi, nuk e di pse domethënë se çfarë më mundonte, vendos dhe kisha lënë me djalin e Abdurrahimit apo Genci Ballës me Abdullah Ballën. Genci Balla ka dy djemë shumë të mrekullueshëm që janë njohë, njëri quhet Abdullah, tjetri quhet Abdurrahim, janë jetim, por janë trima, janë burra, edhe pse Rama ua bëri jetën, ua nxiu jetën dhe i bëri jetima dhe ua mbylli babën në përburgje. Dhe nga që kisha dhënë fjalën edhe djalit të Abdurrahimit që do ta konkludonim peticionin, e konkludova sot në mëngjes, ku i mbledh të gjitha firmat që janë mbledhur nga interneti dhe shkruaj edhe një tekst që do t'ja drejtonim kryeministrit Rama sot në datën 25, tekst të cilin e kam hedhur edhe në faqen time në Facebook. E bëj këtë gjë, pastaj fal sabahun, merre me punët e mia dhe shkoj në universitet. Nga që duhet që edhe më herë të mbaroja provimet e studentëve, të hidhja në sistem, nga që kemi këto deadline-et apo këto afatet që na vë administrata e universitetit. Për para se të flija gjumë në Saba, bëj një thirrje në Facebook, ku i themë miqve të mi musliman, familjes Genci Ballës, themë sot pas gjumaje në orën 2 PM, uftoj para kryeministrisë që të dorëzojmë peticionin për Imam Genci Ballën, Abdurrahim Ballën, te Edi Rama në kryeministri. Vendos edhe numrin tim të telefonit, edhe them sa më shumë persona që t'jenë, do t'jetë edhe më mirë. Do t'ftoj edhe mediat kur të dorëzojmë peticionin. Lajmërojni edhe ju. Edhe them lus edhe antiterrorin që t'jetë në numër të madh në orën 2 PM para kryeministris, që t'na filmoj dhe t'na monitoroj. Pra, kisha bërë planin që do mbaroja punë në universitet me studentët, me notat dhe më pas do falja namazin e gjumas dhe më pas me besimtarë musliman do shkonim në kryeministri dhe do dorëzonim një dosje, ky është një nga dosjet, me peticionin ton kryeministrit, ku do t'i kërkonim që kryeministri jon t'i japi fund diskriminimit ndaj komunitetit musliman në Shqipëri dhe në veçanti torturave që po bën në përmjet sistemi 41 bis ndaj Hoxhë Genci Ballës. Qëfar ndodhë është që në orën 10 të mëngjesit më meri plot fuqishmi i lagjes në telefon edhe më thotë dua që të takoj. Kush e ti, jam filani, ma thotë emrin, sa shumë shadokit me mu.
Nga që isha shumë i zënë me provimet, nuk ja varë shumë këti personi që po më merte në telefon. Dhe çfarë ndodhë, ky vazhdo të më merte prapë në telefon, e thash, ore, qa kanë ta që marim telefon? E kuptova që duhet alarmu antiterrori, nga që rama pi kokain, edhe pret koka njerëzish, do më thënë, po, sidomos po shohi musliman, se është idiota, i ka shumë fritë musliman. Për këtë arsye në orën, për gjionë sa ka që në orën, do të ke që në orën rreth 11, bëj një postim tjetër në Facebook-un tim, them sjarim për policinë antiterrorsat. Sot në kryeministri nuk ka protest, por dorëzim peticioni. Mos u trëndni, nuk va prekim gangsterin, do më thënë ramën, që keni më pushtet, droja gjion, vrasës, kurvarin, gjithë e gaj. Po kjo Boris i merdhëm telefon, ku je, a mon se kam gjithë ditën po të pres, thash, Allah halach, qarë do kjo. Dhe sa po mbaroj në universitet me notat e me gjonat e tjera, i thë prit se po vi, i thëm, se... Po më thoshtë mu, jo, hati që në takoj mu të policia në kombinat, për i thashtë, nuk vidot të policia në kombinat takoj ty, se isha vone dhe duhet që t'i falem Allahu njëri, thashtë, se kam gjumam, të falesham gjami. Edhe pastaj, në orën dy kemi protesti, thashtë, takojmi të protesta. Po jo, dhëmë se du takoj unë ty, e mirë, thashtë, pritë se po vi, në orën 11:00 arri në Tiranë, kur ky i plot fuqishëm që më thoshte që do të takoj, më priste me makinë policie, hajde se do ikim çik në komisariat. E kuptova që po më shoqëronin në komisariat. Më marrin çon në rajon rreth orës 1:30 diçka dhe pres aty deri nga ora 3-4, nëse jam gabim, u bëra derë umërzita se s'kisha as libër me vete, nuk isha i përgatitur. Ambientet e policisë janë njerëz zakonisht të tmerrshme, të mërzitshme, do të thonë rria vrisa minin se çfarë institucioni kriminal janë këto burgje. Por tek e fundit fare thoj ha më shqyr, do të thonë ta provoj edhe unë një herë burgun se Hoxhë Genci Balla, do të thonë ka në izolim total në këtë sistemin 41 bis që prej një gushtit çfarë po më gjen mua që po rri disa orë. Në anën tjetër, unë kisha lajmëruar gjitha mediat, i kisha thënë që në orën 2 do jemi te kryeministria, do të dorëzojmë peticionin, çdo gjë demokratike, në rregull. Këta më thanë mua sa të bëjmë një sjarim polici, por unë e parë që nuk ishte sjarim, ishte ndalim. Domethënë, ishte dhënë urdhër ndorsta nga general Leshi, Sander Leshi, me shefin e antiterrorit Gledis Nanos, që mua duhet të më hiqnin sot të drejtin që të dorëzoja një peticion në kryeministri, ku t'i kërkoj e kryeministrit ton të zbatoj ligjet, të ndaloj torturën, mos të diskriminoj klerin musliman. E kuptova, do më thënë që ishte ndalim, u flisha me mediat, se më prisnin shumë gazetar, ishin përgatitur, kishin shkuar me kamera në kryeministri, po thash, inshallah, këta besimtarët e tjerë musliman që kisha lajmëruar, unë thash, inshallah, të shkojnë këta t'i qojnë peticionin që unë kisha bërë. Por, sot, General Leshi e kishte kthyer gjithë Tiranën në shtetërrëthim, ku do që shihnin besimtar me mjegra, kap fut në furgon policia dhe qënë në rajon. Kishin ndaluar besimtar musliman nga Kosova dhe Macedonia me mjegra që t'hynin në Shqipëri. Edhe, si përfundim, tani do më thënë që kam dal nga rajoni policis nga ora 8:09, marrë veshje, janë arrestuar 40 besimtar në gjithë Republikën, do më thënë Tiranë, ndoshta nuk e di qa është bërë në vëndën tjerë. E pashë, do më thënë, gjithë mua beti ishte për peticionin, unë s'kisha bërë asë një gjë ilegale edhe, kam qënë duke pritur që të mvinte opo gjëja, apo punojnë si policisë që më tërgoj se qa krimi kam vra, kam vra njëria, kam therë njëria, opo gjona janë botë terrorista, am ka kalzu kjo rospia gjihadiste Mariam Rajavia. Doja me ditë që ka ndohë, domethënë. Më në fundë, vjen një oficer policie dhe e kuptoj që më kishin thëritur se unë, domethënë antiterrori, i kishte thënë policisë që unë po bëja një tubim të palishëm. Tha shku e kam tubimin e palishëm, i tregoj edhe postimet në Facebook, më është paralizu dora, nga që kam dytur keqë dhe nuk e luj dot, janë bo sigur më ka thonë bomën megu.
edhe këta të shkretët policët që komunikonin me spionerit e Gledis Nanos antiterrorit, kishin këto postimet e mija, e para ku më bëja thirrje në orën 2 p.m. të shkojmë kryeministri që më peticionin, dhe dyta postimin tim, dhe më tërën këtët parën e kam bërë kutizion nga ora 6:30, dhe e dyta këtë postimin tim që kam bërë nga ora 10:11, ku i sjaroj policët antiterrorësat që nuk ka protest, ka vetëm dërëzim peticionin. Me këto postime, oficeri policisë, gjithë lukunia e xhahilve të antiterrorit, kujtoni se do më fusnin mund qark, do më kapnin mund, ose unë pas kam organizuar protest të panishme. Oficeri policisë erdi, më morin pyetje për çdo gjë, ato që unë i kam thënë në video tjerë, qa prona shke, ku punon, ku ke jetuar, kusht i paguan vizitat kur ikën Turqi, në Iran, në Rusi, i kenë prigjon, që ju përgjigjat gjithë, se ishte paka shumë një interrogim që këta bënin për t'i bërë qefin kësaj gjihadistes që kemi ne në Shqipëri, mujahidines, terroristes Mariam Rajavi, dhe unë i përgjigja për gjithë. Dhe donin që do kapni me mua si kur unë pas kam organizuar një tubim të palishëm. Ju përgjigja policisë që më mori në intervistë, u shkrytu në proces verbali gjëra që edhe i firmosa, ku i tregoj paka shumë që e para Imam Genci Balla është një burgosër politik, a i po persekutohet që është musliman, akuzova policinë antiterrorit si një polici kriminale antimuslimane, i deklarova policisë që unë po përpiqem që të kryoj një parti muslimane, dhe në qofë se ne bëjmë këtë parti muslimane, ne do të shkrim policinë kriminale anti-muslimane të antiterrorit, e cila i persekuton muslimanët dhe i trajton si qytetarë të dorës së dytë. Përmenda faktin që prej kohës së Koçit Zotës Edi Rama është persekutori më i madh i muslimanëve të Shqipërisë, dhe thashë që protesta jonë është një protest politike, më thëmë peticionin është politik, nga që ne kërkojmë që t'i jepet fund persekutimit të klerit dhe besimtarve musliman në Shqipëri. Gjatë deponimeve të mija, do më thëmë, me këta policin që mori në intervist, i tregova bindjet e mija politike, i tregova që ky regjimi fashist i Ramës, i general Sandor Vleshit, është një nga regjimet më islamofobike në historinë e Shqipërisë, dhe i thashë që policia nuk në ndalon do të ne me këto masa ilegale që ka bërë sot, duke mos më lejuar mua që të qoj peticionin në kryeministri, në ministrinë e drejtësisë, në ministrinë e brëndshme të avokati popullit, në këshillin e Evropës, të Human Rights Watch, etjere. I thashë policëve që ne po duam bëjmë edhe protest para kryeministrisë, por protestat nuk i bëjmë të jashtëligjshme, se këta me këtë donin të më kapnin mua sot. Donin që të provonin që unë kam organizuar një protest të paligjshme, të më fusnin burrin cako dhe të më kërcënonin. I thashë që unë nuk kam frikë të bëj protest, po të bëjmë protest do marrim leje në polici dhe do ta bëjmë sipas ligjit dhe ju nuk na ndaloni dot, sikur nuk na ndaloni dot që të bëjmë edhe peticione dhe t'ja çojmë kryeministrit. Islamofobët e antiterrorit sot janë të merruar, e kanë kthyer Tiranën në shtetërrëthim, duke ndaluar vëllezër musliman, njerëz kot me mjekra, shifshin në rrugë, ka fushmëre në rajon edhe merrën pyetje, e njëti Olsi Azezxhiu çfarë organizon ai etj. Lajmi i ndalimit tonë është ka bërë bujë, domethënë, e kanë botuar shumë media dhe portale, dhe jemi bërë të famshëm. Për shokun Gledis Nano, për Sandor Vleshin, gjithë islamofobët që janë policinë e shtetit, dua që t'i falenderoj që na ndaluan sot. Herë tjetër, inshallah, kur të ndaloni, do marr libër me vete, nga që dori do lexoj, ta kaloj, domethënë, kemi një kohë produktive kur të jem në rajon policisë, mos merrem me halldukut që më rrethojnë. Dhe peticionin do ta çojmë dorazi në kryeministri, në ministrinë e brendshme e tjerë. Unë e kuptoj që ndoshta Sandor Vleshin e ka zënë terrori të merri me peticionin tonë, Ramën gjithashtu, nga që Rama, do më thënë, nga që është njëri mëkatar, është me shejtanin bark, ka komplekse frike ndaj muslimanëve, ne nuk do përdorim asnjë mjet të jashtëligjshëm, këtë i thash edhe policisë sot, kur më morën në pyetje,
Dhe ne këtë peticion do të hapim. Dhe ne nuk do ndalojmë nga kërkesa jonë, që i bëjmë qeverisë Rama, që t'japi fund sistemi 41 bis, dhe në veçanti ndaj klerikut musliman Jenci Balla. Në debatet që pata sot me policët, se kanë ndëtur një 2-3 orë, dhe më thënë me këta që morën pyetje, më thonin, jo Jenci Balla ka bërë thirrje për xhihadin dorse vërsi. Unë i përgjigjesh thash, edhe Imam Ahmed Kalaja me Visnaçin kanë bërë thirrje për luftën në Siri. Edhe Sali Berisha, edhe Edi Rama, po pse si fusni në burjo ata? Me këta 7000 xhihadistët iranian që ne kemi, që bëjnë përdit thirrje për xhihad dhe luftë, pse nuk i prekni? Dhe ja bëra të ditur që në Shqipëri ne po përballemi me një apartheid, me një diskriminim kundër komunitetit musliman. Ishte e turpshme ajo që më bëri sot mua antiterrori me policinë që më shoqëruan në rajon. Ata ndoshta menduan se do të më friksonin, por nuk kam i friksuar, unë nuk kam shkelur ligjin. Edhe në ditët që vijnë, domethënë javën që vjen, se kam ca konferenca e punë në universitet, do të shkojmë prapë në kryeministri dhe do të dorëzojmë peticionin. Për peticionin që ta dorëzojmë në kryeministri dhe në ministrit brendshëm të tjerë, ne nuk kemi nevojë që të marrim leje nga policia. Nga policia ne marrim leje vetëm nëse do organizojmë një protest. Ne nuk do organizojmë protest. Ne do shkojmë dhe do dorëzojmë peticionin. Dhe këtë peticion do t'ja çojmë edhe institucioneve të tjera dhe Sandër Vleshi me katolikët e tij nuk na friksojnë dhe nuk na ndalojnë dot. Jetojmë në një vend të lirë dhe demokratik, ku të gjithë jemi të barabartë para ligjit. Ajo që ka ndodhur sot me shoqërimin e 40 apo ndoshta edhe më shumë besimtarëve musliman nëpër rajonet policisë, është një përsëritje e krimeve që qeveria kuislinge fashist katolike e Ramës bën kundër komunitetit musliman. I kanë shoqëruar muslimanët për t'i bërë qefin papës, për t'i bërë qefin Izraelit dhe tani duan që të na refuzojnë neve të drejtën tonë bazike, peticionin. Lirinë e fjalës. Është e turpshme, nuk na bëni dot gjë. Më falni për shprehjen, se ka edhe shumë tjerë që e shohin, por nuk na ndaloni dot të drejtën e fjalës, të drejtën e peticionit, por edhe të drejtën e protestës. Po të jetë nevoja, do bëjmë edhe protest. Këtë i thash edhe policëve që më morën sot në pyetje, po të kemi nevojë, do aplikojmë në polici për protest, dhe do dalim do të bëjmë protest. Ju nuk na hiqni dot ne muslimanëve shqiptar të drejta dhe lirit tona demokratike. Në këtë video dua që të falenderoj të gjithë ata vëllezër musliman që ju përgjigjen thirrjes time sot, ata nga Kosova që nuk i kanë lejuar, ata që janë shoqëruar nëpër rajone të policisë. Disa prej jush i takova tani në darë, kur dola nga rajoni, disa ishin të rajoni 21-shit, disa në rajone tjera, disa janë akoma brënda, sepse policia e Leshit ka të drejtë që kure shoqërën dikë të ambaj diri në 10-12 orë diska e tjilë, di që kanë rëmbyer Hoxha Armandaliun në rrugë, por besoj se do të lirojnë, edhe dua që t'ju falenderoj të gjithve dhe që t'ju them nuk kanë qatë në bëjnë. Do vazhdojmë, do bëjmë peticione, do protestojmë, do kërkojmë të drejta tona, deri sa regjimi fashist katolik i Edi Ramës t'japi fund apartheidit dhe diskriminimit të muslimanëve në vendin tonë. As ambasada amerikane, as ambasada izraelite, me mbështetjen që japin regjimit kuisling të Edi Ramës, nuk na i heqin dot lirit dhe të drejta tona demokratike. Miqë që sot dolen nga rajonet e policisë, më pëlqevi se ishin gjithë trima, ishin trimëruar, nuk ishin më të friksuar, sikur ka një qënë vita më herët. Kjo është gjë e mirë, na është rregjur lëkura. Nuk ka fitore pa vuajtje. Nuk ka fitore pa heronj, pa shahid, pa martir. Ashtu sikur Yasser Arafati luftoi apartheidin izraelit, ashtu sikur Nelson Mandela luftoi apartheidin e të bardhëve në Afrikën e Jugut. Ashtu si kur sa e sa revolucionar në historinë e ndryshme të revolucioneve kanë luftuar kundër regjimeve opresive, edhe ne do të luftojmë me mjetet demokratike, se po mos ta them me mjetet demokratike në shtinë burg Bledisnano me antiterrorin,
do të luftojmë me mjetet demokratike derisa të fitojmë liritë tona demokratike në vendon. Vëllezër musliman, nuk kam thënë edhe herë tjetër, duhet fillohemi të fillojmë që të bëhemi qytetar aktiv të Republikës së Shqipërisë. Nuk duhet ta lëmë ligjin në dorën e hajdutëve, e banditëve, e islamofobëve që ambasada amerikane na instalon në pushtet. Shqipëria është e shqiptarëve, është e jona. Duhet të bëhemi aktiv me protesta, të bëjmë partinë tonë politike, të marrim pjesë në zgjedhje, çdo gjë sipas ligjit. Dihet që disa prej nesh do na çojnë nëpër burgje, nëpër rajone etj etj. Por lufta për demokraci dhe liri nuk ka çmim. Shqipëria është vendi ynë, Edi Rama nuk ka të drejtë që t'i vrasi klerikët musliman nëpërmjet torturave të sistemit 41 bis. Ne që na çojnë nëpër burgje, nëpër rajone, do bëhemi shahid, do bëhemi martir të fesë. Do bëhemi sikur Shën Asti, sikur Shën Pali, Shën Pietri kur hapën krishterimin. Ne do bëhemi heronjt e Islamit. Rëndësia që ne mos shkenim ligjin, mos përdorim dhunë, të mos bëjmë akte jo ligjore, por përndryshe brenda ligjit do të luftojmë dhëm për dhëm derisa të fitojmë liritë tona. Sot i sjarova këtyre policëve që më morën në pyetje lidhjen time me Imam Genci Ballën, i thashë ndoshta unë zbie dakord me idetë Imam Genci Ballës, por kjo protestë nuk ka të bëjë për Genci Ballën, kjo ka të bëjë për lirinë dhe të drejtat e njeriut në Shqipëri. Për lirin e klerit musliman në Shqipëri. Dua t'ju falenderoj shumë, sidomos sot shumë nga ata persona që u ndaluan në për rajone të policisë ishin 20 vjeçar. Kjo është një gjë mrekullueshme. Ju jeni rinia, ju jeni ardhmja e Shqipërisë dhe Islamit. Do të vazhdojmë protestat, peticionet tona brenda ligjeve të këtij shteti bandit, ku i cili drejtohet nga një narkoman, nga një fundamentalist katolik, së bashku me fundamentalistin tjetër General Sander Leshin, derisa të fitojmë liritë tona demokratike. Askush nuk ka të drejtë që ti torturoj besimtarët musliman. Askush nuk ka të drejtë që të fusi njerëz besimtarë sikur Arbion Aliko, sikur Genci Ballë të tjerë në këto sistemet mesjetare 41 bis. Me peticionin tim unë nuk kam sfiduar vendimin e gjykatës në Shqipëri, që është vendim kriminal, domethënë, për dënimin e këtyre besimtarëve, por ne po sfidojmë torturën që po bëhet kundër një kleriku musliman me sistemin 41 bis. Sot ishte një ditë e lahtarshme, e tmerrshme, por edhe e bukur. Allahu thotë në Kur'an: "Feina ma'al usri yusra." Pas vështirësisë vjen lehtësimi. Pasi më mbajtën të izoluar nga ora 1 deri nga ora 8-9 sa i bie, rreth 8 orë, domethënë, në rajon të policisë, më në fund tani jam i lirë. Dhe vazhdoj të flas, sikur do flisja edhe për t'isha mburi. Duhet shtohemi sa më shumë, nuk duhet kemi frikë. Demokracia, liria jonë, e drejta e fjalës, e drejta e besimit, ka më shumë vlera se çdo gjë tjetër. Allahu ju shpërbleft, juve që keni nënshkruar peticionin, ju që keni shkuar sot në për biruca. Këtë i thash policëve kur më morën në pyti, thash t'ju vit turpi, thash. Arrestoni besimtarët musliman, po vrisni hoxhallar në për burgje. A do guxoni ta bëni këtë gjë me katolikët? A do guxoni që ta bëni këtë gjë me besimtarët katolikë? Në asnjë mënyrë. Regjimi Ramës ka instaluar një regjim islamofobik në Shqipëri, një regjim fashist, i cili i trajton besimtarët musliman sikur të jenë kriminalë dhe terroristë. Ne nuk jemi kriminalë dhe terroristë. Ne jemi qytetarë me të drejta të plota demokratike. Shqipëria është vendi ynë. Ne paguajmë taksa në këtë vend, ne jemi shumica. Ne duhet që të marrim pushtetin. Nuk duhet i lëmë këta fashistët, fundamentalistët, ekstremistët amerikano-katolikë që të sundojnë me ne. Jemi ne, muslimanët shumica në Shqipëri. Kemi të drejtën tonë që të sundojmë këtë vend. Ato gjë që bëri Stalini kundër titistëve të Koçit Xhoxhës me kompani, kush ka lexuar librin me Stalinin të Enverhoxhës, ku i thotë Enverhoxhës që sundimtarët tuaj duhet të vini musliman, këtë duhet bëjmë edhe ne sot. Nuk duhet të lëmë këtë band fundamentalistësh katolik ta shkelin me këmbë sikur na bëjnë.
Gledis Nano, Sandër Leshaj, Edi Rama, këtë peticion do të qojnë në Këshillin e Evropës, në organizatën ndërkombëtare, do vitë do të pasjedhë dhe juve. Nga ndaloni pra, nuk do të nga bëni do të asë një gjë. Nuk ka asë një liqë që të ndalon që të dorëzosh një peticion në Kryeministri. Ashtu si kur ambientalistët, ashtu si kur personat që meren me drejtat e pederastve, ku di gjohën, kanë të drejt të sjellin peticione, këto do bëjmë edhe ne. Do vim të kjo në Kryeministri, në Parlament, ku do që t'jeni. Në fund, duhet falenderoj gjithë ata miqë që më kishin ardhur në rajonin e policisë sonde, Klitin, Cufin, deputet Kujtim Gjuzin, veçanti miqë të tjerë, Fisin, shumë tjerë që mu gjëndën pranë. U jam shumë mirënjohës dhe Allahu ju shpërblet. Selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh.